Në lokalitetin e fshatit Këshenjtë të Kumanovës, sot solemnisht u përurua burgu i ri i Kumanovës. Në këtë akt solemn, për post kryeministrit Nikola Gurevski dhe ministrit të drejtësisë Berim Bexheti, morën pjesë edhe ministra e deputet, ambasador të vendeve të ndryshme në Shkup, si dhe mysafir të tjerë. Duke folur për rëndësinë e këtij objekti, ndëshkimor kryeministri Nikola Gruevski ndër të tjera tha: "Kur se vopashën e zatvorit i zatvorskio sistem vo Republika Makedonia, kur janë në pyetje burgjet dhe sistemi burgjeve në Maqedoni, nuk mundet e të mos konstatohet se deri para 7 vitesh, të njëjtit kanë qenë në pozitë jashtëzakonisht të keqe dhe kanë reflektuar një fotografi të pakëndshme për vendin ton. Ky ishte sinjal se duhet të ndërmerrnim hapa konkret dhe të realizojmë projekte kapitale në këtë drejtim, siç është ky i sotshmi." Ndërka që ministri Blerim Bexheti tha se si pjesë e reformave të sistemit penal në vazhdimësi ndërmirën aktivitete për krijimin e kushteve për mbajtjen e dënimit me burg sipas standardeve evropiane, gjatë të cilës plotësisht respektohen të drejtat e njeriut e personave të burgosur. Qeveria e Republikës Maqedonisë vazhdon me dinamikë dhe kapacitet të plotë që reforma thellësisht të kryen edhe në këtë fushë dhe ne të jemi me standardet njëta si kurse ata burgjet që janë në Unionin Europian. Ndërka që në pyetjen tonë se sapo punohet në drejtim të plotësimit të kriterive dhe standardeve evropiane, ministri Bexheti tha: "Jo vetëm burgu i Drizovës dhe burgu i Kumanovës, ne përveç rekonstruimit të disa burgjeve tjera që kemi bë, do të vazhdojmë edhe me shpinë ndëshkuese përmirësuese, gjithsesi për fëmijë që është i njohur në Tetov, dhe pastaj përsëri do të vazhdojmë me renovimin, po edhe me ulumtimin, gjithsesi skenimin e situatave dhe strategjisë konform që e kemi në Ministri të Drejtësisë me forcimin e kapaciteteve të reja në për sistemin e burgjeve Republikën e Maqedonisë." Ndryshe, burgu i ri i Kumanovës është ndërtuar në një sipërfaqe prej 5000 metra katror me kapacitet prej 200 vende për të burgosur dhe 50 për persona në paraburgim. Gjithashtu posedon ambulancë si dhe terrene bashkëkohore sportive. I gjithë ky projekt ka kushtuar 235 milion denar.